lahut nuk këndohet, por vajtohet, prandaj ajo e ka edhe formën e lotit në fund të saj. Figura kryesore e lahutës është koka e dhis, e cila është simboli Piros, Aleksandrit të Madhe e Skënderbeut, prandaj çdo gdhendje e saj ka një kuptim për shqiptarët, gjë që vërteton se lahuta është instrumenti ynë autokton. Këto janë fjalet e Prend Palushaj, pasionit të cilit është lahutar. Këtë pasion ai e trashëgoi nga gjyshi i tij, i cili çdo herë interpretonte me këtë vegël muzikore. Ja fillova atëherë kur u kry lufta, ne ku ishim fshat e kem pas një lahut gjyshit. Edhe ka ne një hoxhat e virna të një mërkullu dhe atëherë ku ishim të vogël, gjyshja në vejke ndjep, e gjyshi e mërke lahutën edhe në vejshë në flejt një gjumë. Edhe lufta fundi që ndodhi, goshkon në fshat e ogja, kur u kry, shkova dhe shajt ta gjoj, ku ashtë ku shkoj edhe nuk e gjoj më atë leut, o shduk, ku njerëzit tu shpërngullën e gnejët që ashtu, edhe nuk e gjoj më. Edhe pse fillimet për të punuar këtë vegël ishin me hamendësim, dëshira e madhe për të trashëguar këtë pasion nuk e ndali atë. Edhe hajtë ashtë ta punoj një leut, fillova dhe ashtu që e parashifra si ka qenë ajo, që ashtu më desha me punuje, edhe fillova e punova një ajë, dyje, trije, tani vesh, po punoj për ditë. Në punimin e lahutës, duhet pasur një përkushtim mjaft të madh për ta punuar ashtu siç ka qenë nga të parë tan. Po, t'ju tregoj drejtën, lahuta është një instrument kordofon, po ka shumë elementi që duhet me kenë në regull për shumë me kanë si kështë që kjo që është. Po, lautën e parë e kom punu pak më do, po tani vesh e kom prasos edhe une mburrë me atë punën që i baj, tanë për tanë për lautën, që e punë e originale me gjitha elemente që duhet. Është ky burri nga Klina i cili që 10 vite me këtë pasion ka punuar afro 100 lahuta. Punimi i një lahute merr 10 ditë kohë, e të cilën Palusha e bën me një dëshirë mjaft të madhe. Po, një lahut, une ashtu si e punoj, për shembull si kjo që është, dikun 10 ditë punë do të punu në ta, se kjo nuk ka punë që duhet me punu me dhunë, po punohet nga dhe dalja dhe duhet që çdo gjë të jetë e punu më ashtu si duhet me kanë. Punimi i lahutës është punë individuale, e cila është vetëm punim dore. Kretjen me dorë punume, pjesa kryesore punohet me dorë edhe me këto vegla, me këto brisje, me këto, se këtu nuk është punë që punohet me seri, po vetëm është punë individuale, çdo lahut punohet veç e veç. Çmimi i një lahute dallon varësisht nga lloji i saj. Duhet më thon lahuta të shkojnë prej 300-350 euro, se çdo gjë tani po blehet, edhe ky drung mo nuk po gjihet, është drung special, drung adekuat për lahuta, për violina, është një drung i pojës që rritet në bjeshk në alësin bitetare dikun 1500 metra. Edhe kështë që gjithë të gjithë është duhet me ble, se bile ta shkon është më nësi, edhe qimet e bishtit kalit nuk po zhihen më. Furnizimi me material është pak sa i vështirë që të bëhet, mirë po dalon edhe nga koha në kohë. Unë i kam disa shokë edhe që me ta bashkëpunoj edhe për para jëm shku në bjeshk edhe në altë e kom prej atë drunin edhe e kom thawa e kem bëkati e tani jo tani për i marë të një shokimi nga Korisha e Prizrenit, ajo është në bjeshtë i Sharës edhe po e bjen edhe që japë ato dimenzurët që i kom aty dikur në një 2-3 copa edhe petina fillon fillimi dhe bjen deri te ky finalizimi i lahutës. Lahutat e punuara nga Palushaj kanë depërtuar edhe jashtë trojeve shqiptare.
Lotët e mi janë pej Amerike edhe dhe në Australie, ko në këtë Evropën, në këtë njështë vini marrin, njështë për sitin, për shemëll, edhe unë jam i knashun, edhe të thëmë drejten, unë nuk kam pas kur reklamimi lautës se i punoj originale. Edhe gjithë kushti ka morë, kanë qenë të knashur me punën se ku punë. Një rast që kam betur në kujtesën e ti, është kërkesa që të punohet një lahut nga duart e ti dhe të bëhet pjesë e veglave muzikore të një ansambli finlandez. E unë të tregoj një rast shumë interesant, se një shok imi në Finland, një afrim Krasnici, para disa vitesh edhe mund një lahut të unë edhe, a jeton atje me familje, dhe aty pas ka shkuar një finlandez, a i ka qenë u thesin një ansamblit muzikor të aty hytë, edhe kërë shëllë autën verë edhe merë e këshyrë edhe përban. Edhe, thot, a ban mu një këso vegle më apërum, a thrimi e përsejtë i vjene merë e shënë, edhe për më dërgonë atërë, tha, e ka fut në ansamblin e vetë muzikor, thënë lautën, si vegle muzikore. Dhe më thonë, ka gjithë vendin në atë ansamblin muzikor edhe për lautën tonë. Marja pjesë në panajire dhe festivale e ka bërë që edhe lahutat e ti të shpërndahen në shumë vende të botës. Kom marë pjesë në shumë panajire, në shumë festivale edhe që të rrëve drejten, lahutat e mija janë thuja gjithë botën, por edhe në malësin tonë edhe në krejtë trojet tona ka lahutat që i kanë marë të une, janë të knashur edhe une jam i knashur me ata që njërës të morën edhe ju shërbejnë ashtu si duhet. E përshikuesit e të vënjë, Palusha interpretoi këngën ashtu si shdikur këndoi edhe gjyshi i tij. Shatë shkune